Një raport i publikuar nga Shqiptarja.com, realizuar nga Inspektorati Shtetëror i Arsimit, informoi se mësuesit e Institutit të Verbërve kanë marrë rrogë për ditët kur nuk kanë qenë në punë dhe s'kan dhënë mësim, por çfarë thon drejtuesit lidhur me këtë çështje? Kreu i Institutit Xhemal Xhafa ju përgjigj kështu pyetjes së Report TV. Është përfolur jo vetëm për çështjen e kushteve, të cilat ne i pam, por edhe për mësuesit, të cilët thuhet se janë paguar pa qenë prezent. Si e komentoni këtë? Nuk duhet të bëj komente për pjesën e dytë, për pjesën që ka të bëjë me kontrollin që ka ushtruar IKAP, sepse ato janë materialet të cilat ne i kemi pranuar dhe janë në shqyrtim akoma. Sa ka shkreu i këti institucioni bëri apel për prindrit që të sillin fëmijët e tyre në institut, pasi kushtet janë mjaft të mira. Report Televizion pa nga afër të gjitha fjetinat e godinës, kuzhinën, si dhe sallën e kulturës. Aktualisht instituti disponon edhe shtyp shkronjën, në të cilën prodhohen libra enkas për fëmijët e verbër.